Qeveria nuk do t'jap më tendera për projekte që nuk i përmbushin standardet e rrugëve në vend. Për kreun e qeverisë e Tirana, edhe pse ka nisur shlyerja e borxhit ndaj kompanive të ndërtimit të rrugëve, problem mbeten ato që e quajti projekte mizerable. Zhbllokimi i kantiereve të mbetura peng në zinxhirin e borxheve ka nisur, por është vetëm njëra pjesë e problemit me cilin ne përballemi sot. Pjesa tjetër e problemit janë projekte mizerabël, pa standarde, pa specifikime të mund të rehabilitojmë çfarë është e mundur në kushtet kur tani më një pjesë e gjërave janë pa lëvizshme sepse projektet janë bërë dhe punët kanë nisur ashtu shatra patra siç ishte zakoni. Deklarata e kryeministrit të Rama u bë gjatë inspektimit të punimeve për zgjerimin e rrugës së Elbasanit pranë Fakultetit Ekonomik, ku së bashku me ministrin e infrastrukturës Edmond Hajinasto dha mesazhin se ky segment rrugor do të gëzojë të gjitha standardet e duhura. Kjo është një rrugë shumë e rëndësishme, qoftë për kryeqytetin e Shqipërisë, qoftë edhe për gjithsa fash në funksion të ndërtimit një modeli të ri. Cilësia dhe respektimi i standardit më të lartë të punimeve, përfundimi në kohë i tyre. Zgjerimi i rrugës së Elbasanit mbetet një ndër projektet e rëndësishme në agjendën e qeverisë dhe Ministrisë të Transporteve. Kjo rrugë është një ndër nyjet më të populluara dhe më problematike në kryeqytet.